الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesiu premtuar al-Islam në një libër të tij thot: Në Kuranin famlart, Allahu i Madhrishëm ka porositur jo vetëm për besimin, por edhe për veprat e mira. Vepra e mirë është ajo që nuk ka asnjë fije çrregullimi. Dijeni se veprat e njeriut gjithnjë rrezikohen nga vjedhësit. Cilët janë ata? Reklama, pra kur njeriu bën një vepër të mirë për dukje. Vetpëlqimi, pra kur kënaqet për brenda nga vepra që ka bërë. Dhe një sër liksish dhe mëkatesh të tjera, të cilat ja djegin veprat e mira. Vepër e mirë është ajo, Mesiu premtuar Islam thot, vepër e mirë është ajo që nuk ka asnjë shenjë padrejtësie, vetpëlqimi, dukjeje, krenarie edhe në përkëmbjeje të drejtash të njeriut. Njeriu shpëton përmes veprës së mirë si në ahiret, ashtu edhe në këtë botë. Do me thënë, vepra e mirë ka vlerë edhe në këtë botë dhe ajo do të vlerësohet edhe në botën vijuese. Kjo fjali, fakt, ka edhe kuptimin që me anë të veprave të mira ne mund ta shndrojmë botën në një parajs. Mesiu premtuar Islam vion qoft edhe një njeri në një shtëpi bën vepra të mira, ajo shtëpi shpëton. Pra, nëse qoft një njeri në një shtëpi bën vepra të mira, ajo shtëpi shpëton. Mesiu premtuar Islam thot: dijeni, derisa nuk keni vepra të mira, vetëm besimi juaj nuk ju sjell dobi. Duhet të kushtoni vëmendje veprave të mira me vullnet të fortë e me premtim të pathyeshëm. Besimi i shëmbëllen pemës, sado cilësore dhe e fortë të jetë pema, ajo patjetër do për kujdesje, vetëm atëherë ajo mbetet e dobishme, e gjallë dhe jep fruta. Në të njëjtën mënyrë, për ta përsosur edhe besimin, na nevojiten vepra. Sepse pa ato, njeriu nuk mbetet besimtar, edhe pse deklaron të jetë i tillë. Pa vepra, njeriu është si një pemë, së cilës janë prerë degët e gjelbra, janë prishur frutat që është deformuar, janë prerë edhe sythat dhe i është zhdukur hija, prej së cilës krijesat e Zotit mund të mbroheshin. Një pemë e tillë shpejt do të vdes. Sa do të fuqishme të ketë rronjët, nëse ajo nuk vaditet dhe nuk i hidhet ple, ajo do të vdes. Edhe si kur të jetoj pak kohë, askush nuk i kushton rëndësi, sepse ajo mbetet e padobishme. Çdo kush kërkon një pemë të lullëzuar, që jep frutin në kohën e vet, që i bën hije çdo kujt që vjen nën të për t'i shpëtuar vapës.
इस दरख्त की शाखें, दरख्त जिसकी जड़ें चाहे कितनी मजबूत हों, तनावर हो, अगर उसे खाद पानी से महरूम कर दिया जाए, उसकी निकलने वाली कोंपलों और शाखों को ज़ाया कर दिया जाए तो एक वक्त में वो मर जाएगा। इसकी मजबूत जड़ें Kush do t'i kushtoj vëmendje cungut i cili शर्सा वो जिंदा भी रहे nuk i sjell asnjë dobi njeriut, तो ऐसे शाखों से महरूम और किसी भी किस्म का फायदा देने से आरी दरख्त की तरफ कोई भी नहीं देखेगा, किसी की तवज्जो नहीं होगी, एक टूंड मूंड लकड़ी खड़ी होगी, हर एक की नजर prandaj उस खूबसूरत पौधे और दरख्त को देखेगी और उसी तरह मुतवज्जो होगी। padyshim që besimi është si rrënjë. जिसकी खूबसूरत Padyshim muslimani deklaron që besimi i tij është i fortë. Dhe këtë e shohim shpesh tek muslimanët, të cilët deklarojnë një gjë të tillë गर्मी में साया देने वाला हो, në emër të Islamit, bëhen gati për të luftuar, për të vrarë njëri tjetrin. Ka shumë grupime ईमान जो है në Islam, tek muslimanët, të cilat एक मुसलमान दावा çfarë nuk deklarojnë për mbrojtjen e besimit, por vallë, इसके इजहार हम अक्सर a mund t'i përngjajnë ata pemës së gjelbër, të lullëzuar, të hishme që i bën dobi botës, drejt së cilës njerëzit po tërhiqen për të shkuar. ग्रोह बने हुए हैं, तंजीमें बनी हैं, Sa më shumë që njerëzit e tillë po tregojnë fanatizëm në क्या deklarimin e besimit të vet, aq më shumë njerëzit po largohen prej tyre. Ajo fe e cila kishte ardhur përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. खूबसूरती देखकर उसकी तरफ खींचे चले जा रहे Ajo dikur kishte tërhequr edhe armiqt nga dashuria, dhe jo vetëm që i kishte tërhequr drejt vetes, por ata armiq kishin rënë në dashuri ndaj saj. हैं, का मुजाहरा कर रहे हैं, Në një kohë kur kur mbretëri muslimane në një vend e pa që nuk mund t'i bënte ballë mbretërisë romake e cila do të sulmonte, muslimanët vendosën të largoheshin nga ai vend i cili më shumë ishte, ku më shumë kishin të krishterë dhe hebrejnë. Atëherë hebrejnë dhe të krishterët e atij vendi i dhan i bën lam të mirë muslimanëve duke qarë dhe duke thënë se ne और वो काबिज इलाका nuk do të gëzojmë më atë paqe dhe atë lumturi që gëzonim gjatë kohës kur ju qëndronit te ne. तो ईसाई और यहूदी Pra, kjo ka qenë gjendja. Pse? Sepse muslimanët e asaj kohe रोते हुए रुखसत किए, bashkë me besimin kishin edhe vepra të mira. Një veprat të cilat u jepnin frut banorëve dhe njerëzve që i rrethonin. Pra, deklarata vetëm e besimit nuk ka asnjë dobi derisa ajo nuk shoqërohet me veprat e mira, derisa rrënjët e besimit nuk sjellin degët që shëmbëllejnë veprave, के साथ उनका हर अमल derisa pema e besimtarit nuk bëhet e lullëzuar, e dobishme për njerëzimin, और इसकी जड़ की मजबूती dhe का ऐलान इसी काम करना, atëherë जब तक Zoti kujdeset edhe për ta mbrojtur atë. Prandaj ai në Kur'an në mos gaboj në çdo vend ku ka porositur për besimin, ka porositur edhe për veprat e mira. Për ta krijuar këtë gjendje, Zoti pikërisht dërgon profetët e tij
që njerëzit të fitojnë një etje për të vepruar mirë. हर मुसलमान को Dhe pra kjo tregon që në këtë gjendje njeriu do të fitojë vetëm atëherë kur do të bashkohet me profetin e kohës. मैं ईमान के फिक्र आया ईमान को Siç u thash, sot kemi shumë grupime të cilat në emër të besimit, në emër të fesë deklarojnë për rënien e tyre të fortë. Por इस वक्त पैदा होती है मोहम्मद में ata jo vetëm që shtohen në urrëtie në mes veti, por जैसा कि मैंने कहा बड़े बड़े ग्रोह हैं ata përpiqen të bëjnë gjithçka, qoftë të lejuar apo të palejuar, për ta provuar e përsinë e tyre, dhe të tjerët jo muslimanët, duke u shqetësuar tejmase nga ata, po i friksohen islamit, ajo fe e cila kishte grumbulluar, kishte mbledhur dashurinë e jo muslimanëve, बकरी साबित करने के लिए जो भी कोशिश हो सकती है për të cilën ishin bërë gati edhe jo muslimanët për të luftuar në krah të saj, sot është në një gjendje që इनकी वजह से इस्लाम से खौफजदा हो रहे vetë muslimanët për shkak të veprave të tyre të këqija përmngjajnë asaj që thot Kurani, qulubuhum shatta, pra zemrat e tyre janë të përqara. Sot ai që sjell pamjen ose ai që sjell veprat e mira është pikërisht Ahmediani, që ka besuar në imamin e kohës dhe në profetin e kohës. Mesiu premtuar selam dhe xhamati i tij gjithashtu është pemë e mbjell vetë nga dora e Zotit, e cila është rrënjosur fort me besimin dhe që lulëzon për shkak të veprave të saj, e cila i tërheq vëmendjen e botës. Mesiu premtuar selam e ka bërë gjithë këtë për shkak se në ka tërhequr vëmendjen tek Islami i vërtet. Në ka tërhequr vëmendjen që të ndjekim dënjësisht modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Prandaj është xhamati musliman Ahmedia që ka rënje e forta dhe edhe degët e lulëzuara, dhe që shkakton një vëmendje, një tërheqje të botës, dhe të gjithë njerëzit e botës kur e shohin vetveti u shprehen se çfarë islami është ky. Për ditë ndodhin ngjarje të tilla, duke parë islamin e vërtet përmes xhamatit, befasohen në një vend të Afrikës kur po përurohe një xhami e xhamatit. Xhamati vendas kishte ftuar priftin ose kryepeshkopin e atij vendi, i cili e pranoi ftesën dhe erdhi dhe në fjalën e vet tha që unë nuk kam ardhur këtu sepse kam dashuri ndaj jush, por kam ardhur për të parë se kush janë ata që më kanë ftuar në përurimin e faltorëve të tyre, të faltorës së tyre. Por unë u befasova se këtu që kanë edhe njerëz të tjerë të feve të tjera. Dhe jo vetëm kaq, por muslimanët e kësaj xhamie janë duke demonstruar veprat jashtëzakonisht të bukura. Këtu po shoh që edhe i varfëri, edhe i pasuri, i vogli dhe i madhi, të gjithë po punojnë së bashku për të ndërtuar një islam jashtëzakonisht të bukur. Këtë islam kur nuk e kisha parë, ai tha në fjalën e vet. Dhe ai tha që pikërisht xhamia e tillë dhe islami i tillë janë nevojë e kohës. Dhe tha që sot më janë zhdukur të gjitha pyetjet
që kisha kundër islamit dhe tha se ju nuk keni dhënë vetëm një xhami kësaj shoqërie ku jetoni, por na keni dhënë një jetë dhe një metodë për të jetuar paqësisht. Këto janë pra veprat kur demonstrojnë u bën shkaktojnë tërheqje vëmendjes së botës. Dhe për shkak të këtyre veprave, siç thot Kurani, i cili përdor metaforën e pemës për të treguar besimin, thotë që kur njeriu do të bëjë vepra të tilla, atëherë ai do t'i përngjajë asaj peme e cila është e ronjosur fort në tokë, pra në besimin e vet, dhe që degët e së cilës janë në qiell, janë të përhapura në qiell. Pra veprat e atij njeriu do të duken në të gjithë botën, dhe e gjithë bota jo vetëm do të mahnitet nga bukuria e tyre, por edhe do të bekohet. Përndryshe, ka shumë që deklarojnë të jenë besimtar, por nuk u bëjnë asnjë dobi njerëzve. Shohim shumë njerëz të cilët deklarojnë që kanë besimin të fortë, edhe madje thonë se jemi të përsosur në besim, por bëhen shkak i devijimit të tjerëve. Ne mund të përmbushim detyrën tonë atëherë kur për shkak të veprave tona të mira gjithandej do të përhapim dashuri dhe do të shkaktojmë tërheqje vëmendjes së botës. Pra për shkak të veprave tona të tregojmë botës bukurinë e islamit, ne të distancohemi nga gjithë ata që marrin pjesë në përgojime, në grindje, në sharje, në përkëmbje të drejtash të tjerëve, dhe të bëhemi të bëhemi njerëzit që demonstrojnë virtytet e larta dhe që i tregojnë këto virtyte në emër të islamit. Disa njerëz për shkak të një vrulli të përkohshëm u bëjnë në një dobi njerëzimit, por më pas edhe e përmendin vazhdimisht, duke thënë se ja këtë ta kisha bërë, dhe mandej kur ai njeri të cilit i bëjnë në një favor nuk tregohet i sinqert ose nuk tregohet mirënjohës, fillojnë ta dhunojnë atë. Kjo nuk duhet të jetë sjellja jonë. Kjo nuk është mësimi i Islamit. Allahu i Madhrishëm në Kur'anin famlar thot: "Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Do të thënë, o besimtar, mos i digjni veprat tuaja të mira përmes dukjes dhe përmes shtetësimit. Sepse këto i bëjnë ata që nuk besojnë në Allahun dhe në ditën e ahiretit. Dhe të tillët jo vetëm që janë të dobët nga besimi, por janë krejtësisht që nuk kanë fare besim. Allahu i Madhrishëm në vendet e ndryshme në ajete të ndryshme ka porositur që besimtarët bashkë me besimin duhet kenë edhe vepra të mira. Edhe ka treguar dobit e tyre. Pra veprat e mira për besimtarin jo vetëm që janë të dobishme, pra besimtari nëse bën vepra të mira jo vetëm që bëhet i dobishëm për të tjerët, por ato i sjellin dobi edhe vetë besimtarit.
Për shembull, Kurani thot, besimtarët që bëjnë vepra të mira do të gëzojnë pëlqimin e Allahut, do të gëzojnë faljen e Tij, do të gëzojnë xhenetet nëpër të cilat rrjedhin lumenj. Dhe ata do të jenë pronar të atyre lumenjve. Allahu i Madhrishëm thot se njerëzit që besimtarët që bëjnë vepra të mira do të gëzojnë shpërblime aq të mëdha që nuk i imagjinojnë dot. Pra, vetëm deklarata e për besimin nuk mund të na sigurojë premtimin për të marrë shpërblimin e vërtet, por janë veprat e mira ato që do ta sjellin këtë. Në një vend tjetër Allahu thot që besimtarët që bëjnë vepra të mira do të gëzojnë ushqimin shpirtëror, edhe ushqimin të kësaj bote, edhe ushqimin e botës tjetër. Pastaj në një vend tjetër Allahu thot se besimtarët që bëjnë vepra të mira nuk do kenë as frikë, as shqetësim, as nuk do të pikullohen. Pra, atyre do t'u jepet një kënaqësi dhe lumturi e tillë që edhe sikur të jenë të dobët në vepra, prapse ata do të jenë të lumtur në këtë botë. Edhe do të shpresojnë pëlqimin dhe mirësinë e Zotit. Dhe duke bërë çdo vepër të mirë, ata do t'i afrohen gjithnjë më shumë Zotit të Madhrishëm për ta përqafuar atë përfundimisht. Në një vend tjetër Allahu thot: "Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Do me thënë, atyre që besojnë dhe veprat e mira, i gjithëmëshirshmi patjetër do të turoje dashuri të thellë. Këtu fjala që është përmendur për dashuri është wud, dhe wud do të thotë dashuri e thellë që nuk shkëputet. Ajo dashuri që ngulitet si gozhd në tokë, siç e shkruan fjalori. Dhe kjo dashuria e besimtarëve të jetë e tillë. Dhe kuptimi i këtij ajeti, një kuptim është që pra besimtarët që bëjnë vepra të mira do të kenë dashuri të thellë në zemrat e tyre ndaj njerëzve, një dashuri e cila të jetë si gozhd e ngulitur në zemrat e tyre. Një kuptim tjetër i këtij ajeti është që vetë Zoti do të ketë një dashuri të tillë ndaj këtyre besimtarëve që bëjnë vepra të mira, që nuk do të shkëputet kurrë. Edhe ai gjithmonë do t'i doje. Edhe kush mund të jetë pastaj njeriu më i suksesshëm se sa këta të cilët gëzojnë dashurinë e Zotit, të cilët i do Zoti i Madhërisëm. Një njeri i tillë vetë do të bëhet bamirës, edhe do bi sjellës, do bi prurës për njerëzimin. Pastaj ky ajet ka edhe një kuptim tjetër, që Zoti i Madhërisëm atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, do të dhurojë dashuri të thellë për njëri tjetrin. Pra, besimtarët e vërtet do të kenë dashuri të thellë ndaj njëri tjetrit. Një dashuri të dhuruar prej Zotit të gjithëmëshirshmit. Prandaj besimtari i vërtet gjithnjë duhet t'i kushtojë vëmendje për të sjellë dobi
njerëzimit. Edhe siç u thash edhe më përpara, nëse kjo gjë do të nëse muslimanët e sotëm do të kenë këtë gjë, atëherë do të zhduken çdo lloj urrëtieje, çdo lloj grindjeje, dhe jo vetëm që nuk do të shohim këto luftra e gjakderdhje, por në përgjithësi muslimanët do të bëhen pemë dashurie. Por kjo nuk po ndodh sepse muslimanët nuk janë duke vepruar sipas porosisë së Allahut. Edhe fatkeqësisht e gjithë kjo po bëhet në emër të Allahut të Madhërisëm, në emër të Islamit. Prandaj, nëse do të veprojmë sipas mësimit të vërtet të Islamit, asnjëherë nuk do të shohim këto luftra, këto lëndime. Madje ne do të shembullojmë pemës së lulëzuar, e cila do të shfaq frutet e saj të Islamit. Pastaj një tjetër kuptim i këtij ajeti është që besimtarët që bëjnë vepra të mira, Zoti do t'i bëjë ata të tillë që njerëzit e tjerë jo besimtarë do të fillojnë t'i duan. Pra, dashuria ndaj tyre nuk do të mbetet vetëm tek besimtarët, tek njerëzit e vet, por edhe të tjerët do të fillojnë t'i duan. Siç e përmenda edhe një shembull më përpara, që si muslimanët e mëparshëm gëzonin dashuri të tillë nga të krishterët hebrejt, të cilët kur muslimanët largoheshin nga vatrat e tyre, ata po qanin duke thënë se ne do të bëjmë gjithçka, do të luftojmë me mish e shpirt kundër të krishterëve, sulmuesve, por ju mos u largoni nga ne. Kjo ishte impakti i atyre muslimanëve. Pse? Sepse ata bënin vepra të mira. Dhe sot ne që jemi shërbëtorët e shërbëtorit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jemi të obliguar, e kemi për detyrë të bëhemi degët e veprave të mira, frutet dhe gjethet të cilat do t'i tërheqen vëmendjen botës dhe që do t'a bekojnë botën. Ne të jemi të dashuruar ndaj Zotit të Madhërisëm, edhe ne të jemi ata që gëzojmë dashurinë e Zotit. Ne të kemi përparësi për t'i sjell dobi njerëzimit, dhe vetëm atëherë ne do të përmbushim edhe obligimin ton duke ardhur në bejtin e Mesiut të Premtuar Islam. Mesiu Premtuar Islam në fjalimet e tij, në librat e tij, vazhdimisht në ka tërhequr vëmendjen për të bërë vepra të mira. Dhe një fragment të tillë e kam lexuar në fillim të kësaj hutbeje, edhe do të lexoj edhe disa të tjera, të cilat fuqimisht në tërheqin vëmendjen për të bërë vepra të mira, edhe për t'i tërhequr vëmendjen botës drejt Islamit, drejt bukurisë së Islamit. Në një vend, Mesiu Premtuar Islam thot: vetëm ai hyn në xhamatin ton që vepron plotësisht në përputhje me mësimin ton dhe që me vullnet përpiqet sipas tij, ndërsa ai që vetëm merr emrin ton por nuk vepron sipas mësimit, le ta di se askush nuk mund të qëndrojë në këtë xhamat vetëm duke regjistruar emrin e tij, sepse Zoti i Madhërisëm dëshiron ta bëjë këtë si një xhamat të veçantë. Një njeriu të tillë do t'i vi patjetër koha kur ai do të shkëputet nga ky xhamat.
जमात को एक खास जमात बनाने का इरादा किया है। Mesih Premtul Islam thot, prandaj mesat keni mundësi bëni vepra sipas mësimit që ju jepet. Veprat janë si krah pa të cilët njeriu nuk mund të fluturojë në lartësitë shpirtërore dhe nuk mund të arrijë synimet e tij të larta që i ka caktuar Allahu i lartësuar. Edhe zogjt kanë një zgjuarsi të cilën nëse nuk e përdorin, nuk mund ta bëjnë punën e tyre. Për shembull, nëse bleta nuk vepron sipas zgjuarsisë së saj, nuk mund të nxjerrë mjaltin. Po ashtu shpendet lajmtare përdorin zgjuarsinë e tyre për të përcjellë mesazhin, nganjëherë për distanca të largëta. Pra, para se gjithash, njeriu duhet ta përdorë zgjuarsinë e tij e të mendojë se veprën që bën a është në përputhje me pëlqimin e Zotit apo jo. E kur ta ketë përdorur inteligjencën në këtë mënyrë, ai duhet të përdorë gjymtyrët e tij pa u treguar i ngathët. Po, është e nevojshme të kontrollojë se nëse mësimi që ndjek është i drejtë apo jo. Nganjëherë ndodh që mësimi është i vërtet, por njeriu tregohet i ngathët dhe i pakujdesshëm në zbatimin e tij, ose qëndron pasiv për shkak të provokimeve dhe përgojimeve të tjerëve. Prandaj, studimin e mësimit duhet ta bëjë duke qenë krejtësisht i pastër mendërisht. Duke ju drejtuar Ahmedianëve dhe të tjerëve, po ashtu, Mesiu Premtul Islam thot, çdo njeri duhet të ketë druajtje ndaj Allahut të Madhërisëm, sepse kjo do ta bëjë atë të trashëgojë mirësi të shumta. Nga druajtja ndaj Allahut njeriu gëzon një dritë përmes së cilës ai shpëton nga mëkatet. Shumë njerëz pendohen vetëm duke sjellë nëpërmend mirësitë dhe bekimet e Zotit dhe përpiqen të ruhen nga mosbindja. Por ka edhe të tjerë të cilët e arrin këtë duke u friksuar nga ndëshkimi i tij. E vërteta është që njeriu i mirë është ai që i till del tek Allahu. Ka shumë që vetëm e mashtrojnë veten e tyre dhe mendojnë se gëzojnë takuan, por të ndrojturit janë vetëm ata që në librin e Zotit shkruhen si të ndrojtur. Në këtë botë vepron pa kufi atributi mbulues sattar, pra që Zoti i mbulon mëkatet. Ky është atributi sattar. Pra thot Mesiu Premtul Islam, në këtë botë vepron pa kufi atributi mbulues i Zotit, por ditën e gjykimit, kur do të bëhet zbulimi prej tij, atëherë do të zbardhet gjithçka. Atëherë do të ketë shumë njerëz, të cilët do të zbulohen si më të ligët dhe më të këqij, por në këtë botë hiqen si më të ndrojturit e më të mirët. Kjo për arsye se vepra e mirë nuk mund të përkufizohet nga mendja jonë. Në të vërtetë, veprat e mira janë ato që nuk kanë asnjë grim çrregullimi dhe ligësie. Mirësia është e kundërta e ligësisë, ashtu siç ushqimi mund të quhet i shëndetshëm atëherë kur nuk është i pagatuar, kur nuk është i ndenjur dhe kur është bërë dhe kur nuk është bërë nga gjërat e pavlera, por të jetë i tillë për të jetë i tillë që ta por të jetë i tillë që pra ushqimi të jetë i tillë që ta pranojë trupi më njëherë. Në të njëjtën mënyrë është e nevojshme që edhe vepra e mirë nuk duhet të ketë asnjë fije çrregullimi, domethënë të jetë në përputhje me porosinë e Allahut të Madhërisëm dhe në përputhje me praktikën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe se ajo të mos ketë asnjë grim ngastësie, vetpëlqimi, dukjeje, atëherë ajo quhet vepër e mirë dhe ajo është një gur i paqëmueshëm. Duke treguar se si shejtani vazhdimisht përpiqet t'i devijojë besimtarët dhe se ata gjithnjë duhet t'i ruajnë veprat e tyre të mira nga shejtani, Mesiu Premtul Islam thot, shejtani gjithnjë qëndron duke kërkuar mundësinë që ta devijojë njeriu dhe që të shkaktojë çrregullime në veprat e tij. Aq shumë sa që ai tenton ta devijojë njeriu edhe përmes veprave të mira, duke u përpjekur
për t'ia korruptuar veprën në ndonjë mënyrë apo tjetër. Njeriu kur fal namazin i vjen shejtani që t'i fusë ndonjë element të dukjes në namazin e tij. Nga intrigat e tij nuk ruhet as ai që udhëheq namazin. Prandaj asnjëherë nuk duhet të mbeteni të pafrik nga sulmet e tij, sepse sulmet e tij janë të hapta për të ligët, por të fshehta për të ndrojturit. Ata që qëndrojnë në bekimin e Zotit dhe janë vigjilent ndaj intrigave të fshehta të shejtanit, gjithnjë i luten Zotit të lartësuar për të shpëtuar prej tyre. Por ata që janë të papjekur e të dobët, nga njëherë bëhen prej e sulmeve të tij. Duke treguar arsyen pse ne duhet të bëjmë vepra ose pse na duhen vepra, Mesihi premtuar selam thot: njeriu mendon se vetëm shahadeti me gojë është i mjaftueshëm, ose thjesht astaghfirullah e thën vetëm me gojë e shpëton atë. Por dijeni, vetëm fjalë goje nuk janë të mjaftueshme. Njeriu edhe sikur të thot me gojë 1000 herë astaghfirullah ose të përmend kështu 100 herë Allahun, nuk ka asnjë dobi, sepse Zoti e ka bërë njeriu njeri e jo papagall. Papagalli është ai që thjesht përsërit pa kuptuar asgjë, kurse njeriu duhet të mendojë atë që thot dhe pastaj edhe të veprojë sipas saj. Por nëse do të sillet si papagall, atëherë dijeni që vetëm fjalë goje nuk ju sjellin asnjë dobi dhe nuk ju sjellin asnjë bekim, derisa zemra juaj nuk do t'i shoqërojnë fjalët që thoni dhe pastaj të keni edhe vepra sipas tyre, nuk ka asnjë dobi. Fjalë bosh nuk ka asnjë ndikim dhe bekim, edhe sikur ta nxjerrësh prej Kuranit famlart, ose edhe sikur ta përdorësh atë për kërkimin e faljes. Zoti kërkon vepra, prandaj vazhdimisht na i porosit për to. Derisa nuk e përmbushni këtë, nuk mund t'i afroheni Zotit. Disa të pamend muren duke thënë: sot për një ditë kemi recituar të gjithë Kuranin. Por sikur t'i pyes dikush ata se çfarë dobie keni gjetur nga ai? Çfarë keni fituar vetëm me anë të gojës, duke i lënë në harres organet e tjera? Kurse Allahu i Madhërisëm ju ka dhuruar organet që t'i përdorni ato. Prandaj kemi edhe hadithin ku thuhet se ka njerëz që recitojnë Kuranin, por Kurani i mallkon ata, sepse recitimi i tyre bëhet vetëm gojazi dhe jo me praktik. Ai reciton Kuranin, pra një njeri i tillë reciton Kuranin, por nuk e ndryshon veten e tij sipas kufive të vënë prej Allahut. Dhe ai përpiqet të tallet me porositë e Zotit, sepse Zoti nuk e do që njeriu vetëm ta lexojë, por ai do vepra. Në një vend tjetër Mesihi premtuar selam thot: mbajni mend, vetëm fjalë goje nuk ju sjellin asnjë dobi, derisa ato nuk shoqërohen me organet dhe gjymtyrët e tjerë të trupit. Ashtu siç Allahu i lartësuar duke dërguar Kuranin famlart u kërkoi shërbime të mëdha sahabëve të profetit. A u mjaftuan sahabët vetëm nga leximi i Kuranit me gojë, apo ai quajtën të domosdoshëm veprimin sipas tyre? Ata treguan bindjen dhe besnikërinë dhe si bagtit u therrën. Pastaj gjithçka që gjetën si vlerësim prej Zotit të Madhërisëm nuk është e fshehtë. Mesihi premtuar selam thot në një vend tjetër: nëse doni të fitoni bekimin e Zotit, atëherë bëni diçka. Përndryshe do të hidheni te e tutje si diçka e pavlerë. Asnjë njeri nuk i hedh përjashta gjërat me vlerë, argjendi apo ari, madje i ruan si gjërat tjera me vlerë. Por kur dikush sheh një mijë të ngordhur në shtëpi, menjëherë e përzë jashtë. Në të njëjtën mënyrë, edhe Zoti i Madhërisëm i do njerëzit e tij të mirë, u zgjat jetën, u bekon tregtinë dhe nuk i lë të shkatrohen dhe nuk u jep një vdekje të poshtër. Nëse doni që Zoti i Madhërisëm t'i çmojë, duhet të bëheni të mirë në mënyrë që të vlerësoheni tek Zoti i lartësuar. Ata që i druhen Allahut dhe veprojnë sipas porosive të tij, Allahu krijon furqan, pra një dallim midis tyre dhe të tjerëve.
Ky është pikërisht sekreti I bekimeve të Zotit, që njeriu pra të ruhet nga mëkatet. Një njeri I tillë kudo që gjendet çmohet, sepse prej tij edhe të tjerët gëzojnë dobi. Ai bën mirësi me të varfrit, me fqinjet, dhe nuk bën dredhi, nuk merr pjesë në padi të reme apo në dëshmi të reme. Madje gjithnjë përpiqet ta pastrojë zemrën e tij dhe gjithnjë qëndron I angazhuar drejt Zotit dhe quhet mik I Zotit. Mesifër të Islam thot, nuk është e lehtë të bëhesh mik I Zotit, madje është shumë e vështirë, sepse për këtë juve ju duhet të hiqni dorë nga mëkatet dhe nga mendimet dhe ndjenjat e këqija. Kjo është shumë e vështirë. Nga njëherë të heqësh dorë nga këto dobësi morale dhe mëkate bëhet jashtëzakonisht e vështirë. Një vrasës mund të heqë dorë nga vrasjet, vjedhsi nga vjedhjet, por një që zemërohet shpejt e ka të vështirë të heqë dorë nga zemërimi, ose një mburavec e ka të vështirë të heqë dorë nga mburja, sepse në to ai sheh poshtrimin e vetvetes dhe vlerësimin e të tjerëve. Por edhe kjo është e vërtetë që ai që përulet për hir të madhështisë së Zotit të lartësuar, Zoti I lartësuar e lartëson atë. Besoni, askush nuk mund të bëhet I madh derisa nuk e ul veten, domethënë derisa nuk përulet. Ky është një mjet përmes të cilit zbret një dritë mbi zemrën e njeriut dhe më pas ai tërhiqet pas Zotit. Të gjithë euliat, pra njerëzit e Zotit që kanë qenë në këtë botë, të cilët sot I nderojnë qindra mira njerëz, e quajtën veten më të pavlerë se sa një milingon. Kjo u solli bekimin e Zotit dhe u siguroi lartësitë dhe gradat që meritonin. Mburja, kopratësia, krenaria dhe veset të tjera përbohen nga një pjesë e shirkut. Prandaj, ai që ka ndonjë vesë të tillë nuk mund të tërheqë bekimet e Zotit, madje privohet nga ato. Kurse një varfër I përulur shumë shpejt shkakton mëshirën e Zotit të Madhërisëm. Njëherë 3 njerëz kishin ardhur për të bërë bejt në dorën e Mesihut Premtues selam. Pas bejtit duke u drejtuar atyre, ai tha: një njeri që bën bejtin vetëm duke besuar se ky xhamat është prej Zotit, nuk fiton bekime. Allahu I Madhërisëm nuk kënaqet vetëm nga besimi juaj, por kërkon vepra prej jush. Përpiquni që pasi keni hyrë në këtë xhamat të bëheni të dëlirë, të druajtur ndaj Zotit. Ruhuni nga çdo vepër e keqe. Kalojini këtë kohë në lutje, natën e ditën bëni përgjërime të sinqerta. Në kohën e sprovës vjen në fuqi zemrimi I Allahut dhe në një kohë të tillë bëni lutje duke qarë dhe jepni sadaka e lëmosh. Kërkimin e faljes së mëkateve bëheni si praktikë të përditshme. Lutuni në namazet tuaja. Vetëm besimi as pak nuk I hyn në punë njeriut. Pra, njeriu nuk do të ketë asnjë dobi nëse beson dhe pastaj besimin e tij e hedh mbrapa shpine. Më pas, nëse kot të ankohet se nuk pati ndonjë dobi nga bejti, nuk ka ndonjë dobi. Zoti I Madhërisëm nuk kënaqet nga vetëm nga fjalët. Pastaj duke na tërhequr vëmendjen për veprat e mira, Mesihut Premtues selam thot: dijeni që derisa nuk keni vepra të mira, vetëm besimi nuk ju sjell asnjë dobi. Kur mjeku ju shkruan një recetë efikase, kuptohet që ju ta pini ilaçin që ju ka sugjeruar ai. E nëse thjesht e merrni recetën dhe nuk e përdorni, çfarë dobi mund të fitoni? Tani me bejtin ju keni bërë pendes. Tash e tutje Zoti I Madhërisëm dëshiron t'ju shoh se derisa do të mbeteni të pastër nga kjo pendes. Tani është koha kur Zoti dëshiron të bëjë dallimin midis njerëzve përmes takuas. Ka shumë njerëz që I ankohen Zotit dhe nuk e shohin veten e tyre. Humbjen e sjellin padrejtësitë e nefsit të vet njeriut. Përndryshe, Zoti I Madhërisëm është shumë I mëshirshëm dhe bujar. Në një vend tjetër Mesihut Premtues selam thot: ata që hyn në këtë xhamat dhe dëshiron të bëhen nxënës të mi, qëllimi I tyre duhet të jetë që ata të bëhen të dëlirë dhe të arrijnë nivele të larta të takuas dhe asnjë lloj çrregullimi dhe ligësie të mos u afrohet. Ata të falin 5 namazet e përditshme, të mos gënjejnë, të mos lëndojnë askënd as me gojë, të mos bëjnë asnjë vepër të keqe dhe të mos mendojnë për asnjë intrig, padrejtësi apo sherr.
Pra të ruhen nga çdo lloj ligësie dhe mëkati, të ruhen nga çdo gjë që nuk duhet bërë dhe çdo fjalë që nuk duhet thënë, të ruhen nga vulli i nefsit dhe nga ndjenjat e padenja dhe të bëhen vetëm të Zotit me zemër të pastër e të përulur. Ata nuk duhet të kenë asnjë përzierje helmi në qenien e tyre. Këto ishin pra disa nga këshillat e Mesihut premtuar Islam, të cilat ne gjithmonë duhet të kemi parasysh. Këto janë pikërisht këshillat që do të na bëjnë deg të lullzuar atë pemës së tij. Këto do të na mundsojnë edhe përmbushjen e betit ton. Këto do të na mundsojnë dashurinë e Allahut të Madhërisëm dhe përmes këtyre veprave të mira ne mund të tërheqim botën drejt vetes. Allahu na bëft besimtar të vërtet, ata besimtar të tillët që njihen për shkak të besimit dhe veprave të tyre të mira dhe që gëzojnë afrimin me Allahun. Pas namazit të gjumas do të udhëheq një gjenaze e cila është e Rashid Ahmed Khan sahibit, të birit të Iqbal Ahmed sahibit, që ndroi jetë me 16 shtator në moshën 91 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai kishte lindur në qytetin Agra të Indis dhe mësimet e para i kreu në Kadian. Në 55-ën kishte ardhur këtu në Angli edhe këtu shërbeu si krye inxhinier në forcën marinare të Britanisë. Në 80 doli në pension dhe nga viti 80 kur kalifi 4, pra gjatë kohës të kalifi 4, xhamati kishte bler tokën e Islamabadit, pra këtu në Londër. Atë e kishte caktuar si mbikëqyrës dhe ai atje shërbeu mjaft kohë, pra dha shërbime të vyera gjatë kohës së tij. Ai ka qenë ndër banorët e parë në atë tokë. Ishte shumë i sinqert, ka ndërtuar edhe një xhami në Rabwa të Pakistanit, madje në fakultetin në kampusin e fakultetit të xhamatit në Rabwa. Ai la pas bashorten dhe një fëmijë, Shamim Ahmed sahib. Zoti ja ngrit nivelet në xhenet, e mëshiroft dhe e bëft fëmijën, pra djalin e tij, të ndjek hapat e tij dhe pra fëmijët dhe bashorten i bëft të tregohen të duruar. ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.